se erdhët në aty sot, zonja dhe zotrinj, ju njoh me titullin kryesor të lajmeve këtë paradite. Zjarre të fuqishme përfshin bashkinë e Dropullit duke rrezikuar disa fshatra. Një helikopter kujer dhe 10 forca të ushtrisë janë të angazhuar për mbajtjen nën kontroll të flakëve. Vazhdon qarkullimi pa pagesë në autostradën në Fruman Kashar e hapur prej një jave si investim privat me zero para nga buxheti i shtetit e që gjithashtu do të mirëmbahet nga kompania koncesionare për 35 vite. Në momentin që do të nisë pagesa, ministria bën të ditur se qytetarët do të njoftohen 24 orë përpara. Çdo një orë nga Shqipëria po largohen 6 shqiptarë për të mos u kthyer më. Shifrat e emigrimit drejt vendeve të tjera rezultojnë më të larta në dekadën e fundit. Ndërkohë Kisha Katolike nuk i beson të dhënat e Instat, duke deklaruar se do të bëjë një cenzus të sajnë. Sonte përcaktohet edhe finalisti i pari europianit, Spanja përballë Francës, dy kombëtare me ambicie që do të luftojnë për një bilet në finalen e Berlinit. Kemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progne. Më njëherë do të nisim me situatën me zjarret në bashkinë e Dropullit në lidhje të drejtë për drejtë. Kam kolegun Rigel Smalile për të na dhënë më shumë detajet. Përshëndes Rigel, si është situata këtë paradite në fshatrat e Dropullit, ku duhet thënë që gjatë mbrëmjes së djeshme, gjatë ditës së djeshme janë përballur me flakë dhe zjarre masive? Përshëndetje Loneta, në fakt aktualisht në momentin që flasim nuk ka vatër aktive, zjarri të paktën për sa i përket zonës dy fshatrave Frashtan dhe Goric, aty ku ka qenë problematika më e madhe ditën e djeshme, por një vatër aktive zjarri është në kodrat mbi këto fshatra, e cila tashmë po djeg kullotat, po ndërhyet edhe aty, por nuk ka më rrezik për sa i përket banesave, për sa i përket edhe personave që të mund të pësoni lëndime. Policia aktualisht ka vënë në pranga autorin e kësaj zjarrvënie, ai është një banor i fshatit Frashta, në 39 vjeçari Manol Kokoli, i cili ka ndezur një zjarr afër banesës së tij dhe më pas ky zjarr i ka dal nga kontrolli duke djegur në mënyrë masive fshatrat, por edhe duke rezikuar banesat e banorët e tjerë të këtyre dy fshatrave. Ditën e djeshme dhe gjatë gjithë natës ka patur një ndërhyrje nga forcat e ushtrisë, nga forcat zjarfikse, si dhe nga një helikopter i Ministrisë së Mbrojtjes, i cili ka bërë të mundur vendosje nën kontroll të flakëve të zjarrit, duke patur parasysh që kanë qenë shumë agresive dhe ka patur një rrezik të shtuar për sa i përket përhapjes së këtij zjarri edhe në fshatrat e tjerë. Kujtoj që edhe vitin e kaluar zona e Dropullit, pikërisht zona e fshatit Frashtan, ka patur një vatër shumë të fuqishme aktive zjarri, duke rezikuar sërish edhe në atë ko banesat, por ka qenë një tjetër ndërhyrje nga aeri, nga një avion i ardhur nga Greqia në ko, të patur mundësin për të shuar zjarri, pra problematikë përsa e përket zjarreve dhe të qëllim shpesuar, duke qenë se edhe në atë ko dhe tani por të arë nga Greqia për zjarrvënie të qëllimit në këto zona. E qartë, Rigel, së ndua të përshëndrohem pak edhe tek përgatitja që kanë pasur autoritetet pikërisht për këtë sezon të verës, duke qenë se është një stin që shton rrezikshmërinë për zjarre pikërisht në këto fshatra. I ka gjetur të përgatitur, kanë qenë me mjetet e nevojshme në momentin që kanë shkuar për të shuar flakët, apo si që jemi mësuar zakonisht pothuajse me mjete rrethanore dhe me pajisjet vjetra? Për fatë keq, Loneta, bashkitë e Gjirokastrës nuk është se kanë atë infrastrukturën, le të themi, të duhur për sa i përket përballimit të flakëve të zjarrit, por dëshira e madhe e njerëzve, e banorëve dhe le të themi dhe ndërgjegjësimi i forcave zjarrtike ka bërë që këto mjet shumë e vështirë dhe E kemi pak të vështirë, Rigel, se të dëgjojmë shumë qartë. Kuptuam që po na thoshe që nuk ka qenë shumë e përgatitur, po themi, edhe bashkia apo autoritetet përgjegjëse për situata të tilla, sikurse ka ndodhur edhe në vitet e mëparshme, por edhe mendimin e banorëve kanë mundur të ndërhyjnë fillimisht edhe më pas edhe me forcat zjarfikse.
Mirë, të falenderoj për lidhjen e drejtë për drejtë për detajet që përcolle sot, duke dhënë edhe lajmin e mirë që fatmirësisht flakët janë vënë në kontroll. Vijoj më tej. Çdo një orë nga Shqipëria po largohen 6 shqiptarë. Shifrat e emigrimit drejt vendeve të tjera rezultojnë më të larta në dekadën e fundit, ndërsa shqetësuese është se shqiptarët po largohen së bashku me strukturën familjare përgjithmonë. Çdo orë nga Shqipëria largohen 6 shqiptarë për një punë paga apo jetesë më të mirë. Shqiptarët zgjedhin gjithnjë më shumë të largohen nga vendi. Bazuar në statistikat zyrtare, kryesisht atë të numrit të popullsisë, por dhe totalit të emigrantëve, rezulton se 2.08% e popullsisë është larguar jashtë vendit. Sipas numrit të anëtarëve për familje, rezulton se rreth 15.625 familje janë larguar tërësisht nga vendi. Nëse ndalemi në një ditë, largon 137 individ. Pra nuk është vetëm migracioni i të papunëve, le të themi, apo i personave që nuk kanë mundësi të përballojnë jetesën në Shqipëri, por është migracioni i personave që duan të kenë kushte më të mira dhe më të sigurta jetese. Censi 2023 nxori në dukje se rreth 50.000 shqiptar largohen mesatarisht, shifra më e lartë e 8 viteve të fundit, ndërsa rikthimet nga viti në vit janë përgjysmuar. Jo më emigrant sezonal apo për një periudhë të shkurtër disa vjeçare. Shqiptarët çdo ditë më shumë po e lën vendin së bashku me familjet e tyre për të mos u kthyer më për të jetuar në atë vend. Tashmë migracioni është më familjar, ku dhe lidhja që mbetet pas është më e dobët, si me vendin ashtu edhe me familjarët e tjerë, përsa ka familja më e ngushtë është larguar bashkë me të. Ndonse dikur një prej popullsive më të reja në botë, Shqipëria sipas sociologëve do të plaket me ritme të shpejta si pasojë e migracionit. Procesi i largimit ishte i vazhdueshëm dhe largimi i tyre do mos do të sjellë një rënje të numrit të popullsisë dhe të lindshmërisë në këtë vend. Janë një kompleks i tërë faktorësh që duhet vlerësuar. Faktorët politik dhe faktorët e stabilitetit social-ekonomik të vendit ton janë pa diskutim. Cila është strategjia që duhet të ndjekë Shqipëria për zbutjen e këtij fenomeni? Kohet një strategji prej vërteti kësaj radhe, e cila të ketë komponentët politik, stabilitetit politik të vendit, të zbutjes kriminalitetit, të përmirësimit të tregut punës, të zgjerimit të tregut punës, të përmirësimit të shërbimeve sociale. Projeksionet e realizuara nga Organizata e Kombeve të Bashkuara tregojnë se në vitin 2100, Shqipëria do të ketë popullsinë më të plakur në botë, ku 49% e banorëve do të jenë mbi moshën 65 vjeçare. Kurja e popullsisë shqiptare është më e lartë se sa është vlerësuar në të dhënat e censit që u publikuan së fundmi. Ky është opinioni Kishës Katolike Shqiptare, e cila i ka bërë thirrje institucioneve që të ndërmarrin pa humbur kohë zhvillimin e politikave favorizuese veçanërisht në arsim dhe punësim për të ndaluar largimin e popullsisë jashtë vendit. Kisha Katolike Shqiptare ka reaguar për herë të parë që pas publikimit të dhënave të censit duke shprehur mos dakordësi me disa të dhëna që kanë të bëjnë kryesisht me nivelin e të kurrë së popullsisë në vend, krahasuar me të dhënat e censit të vitit 2011. Ne mendojmë se numri është më i lartë se kaq. Është një fenomen që ne si Kishë Katolike e kemi ndjerë dhe e kemi shprehur herë pas here me reagimet tona si fenomen shpopullimi. Ne kemi qenë dëshmitar të largimeve masive të familjeve shqiptare jashtë Shqipërisë dhe e përjetojmë përditë këtë plagë në famullitë dhe zonat ku veprojnë. Kjo sjell pasoja në zhvillimin e shoqërisë e sidomos mirëqenien shpirtërore dhe ekonomike të familjeve shqiptare. Kjo tkurje po ashtu ul numrin e martesave dhe familjeve të reja që janë garanci për lindjen dhe edukimin e fëmijëve, si detyra themelore të martesë dhe familjes që garantojnë vazhdimësinë jo vetëm numerike, por edhe cilësore të shoqërisë. Kisha Katolike i kërkon institucioneve qendrore që të ndërmarrin nisma të shpejta që të kenë në fokus të tyre zhvillimin e praktikave të favorshme në mënyrë që të ndalojnë ikën e mëtejshme të shqiptarëve jashtë vendit. Na i neftojmë qeverinë po dhe gjithë faktorët e tjerë social që me anë të një bashkëpunimi serioz, sidomos në fushën e punësimit dhe të arsimit, të nxisin të ri të qendrojnë në atë dheun e tyre, në atë dheun tonë. Gjithashtu, Kisha Katolike i ka kërkuar edhe njëherë parlamentit që të diskutojnë me të gjitha grupet e interesit dhe të bëjnë transparent projekt ligjin për shëndetin riprodhues, pasi tenton të lejojë abortin në çdo kohë
dhe jep të drejtë përkundër legjislacionit shqiptar martesave brenda të njëjtës gjini. Autostrada Thoman Kashar është e hapur dhe në të mund të qarkullohet pa pagesë për një kohë ende të pacaktuar. Mëngjesin e së hënës, kompania koncesionare që ka ndërtuar me financimin e saj dhe do të menaxhoj segmentin pjesë të korridorit blu, ka kryer një test të përkohshëm në sistemin e tolleve. Në autostradën Thuman Kashar mund të lëvizet lirshëm dhe pa pagesë. Mëngjesin e së hënës, kompania koncesionare që mirëmban dhe menaxhon aksin pjesë të korridorit blu, ka kryer një test të përkohshëm në sistemin e tolleve. Pas kalimit me sukses të testeve, kalimi në autostradën Thuman Kashar është falas për të gjithë drejtuesit e automjeteve. Unë se kam konsumuar 130, po më pak. Po shumë mirë rruga, shumë mirë me kanë gjitha, dhe i veri i dejnë shkodrë me kanë ishte mirë. Dhe aqë më mirë kur është edhe pa pagesë, pak në për moment. Ska problem dhe prajës, ja vlenë. Kallëm e shtrejt, kallëm e lirë, por mirë janë. Gjo se krasojmë Italinë, Austrinë, në Greqinë. Greqia i ka pak më lirë, por e distanta nështë më tjenë më shpeshtë atje pagesat. Shumë e mirë. Shkurton rrugë në krasim e të vjetrën? Pa tjetër. Ja vlenë ajo pagesa për kur shkurton ko? Ja vlenë pos pa trafik më ngjeshtu. Kalimi do tjetë pa pagesë, deri në një njoftim të dytë nga kompania koncesionare që bën menaxhimin e aksit rrugor pjesë e korridorit blu. Paraprakisht, të gjithë drejtuesit e automjeteve do të njoftohen mbi aplikimin e tarifës së kalimit. Në një njoftim, zyrtar Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë dekleron se qytetarët do të vihen paraprakisht në djeni për datën dhe orarin e fillimit të pagesës. Ndërka ish deri në nisin e këti procesi do të kryen në segmentet të ndryshme kohore testime të kufizuara për sistemin e pagesës. Kjo për ta kolauduar atë dhe aftësin përpunuese të stafit. Ministria Infrastrukturës tekson se edhe për procesin e testimeve, publiku do të njoftohet 24 orë për para. Si që është theksuar edhe më herët, pagesa për kalimin në këta aks do të jetë 2.1 euro pa të vëshë, ose e barazvlefshmja në lek e kësaj shume si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë në datën e fillimit të pagesës. Ministria Infrastrukturës kërkon mirëkuptimin e qytetarve gjatë fazës së kolaudimit të rrugës së ndërtuar në vetëm 15 muaj dhe që u hap për para afatit për të dhënë frymë qarkullimit drejt veriut të vendit dhe anasjeltas. Banka e Shqipërisë ka përditësuar duke i ulur tavanet e interesit për kredit konsumatore. Normat maksimale të interesit ka ndryshuar edhe për overdraftet forma e dytë më e përhapur e huamarrjes e cila përgjithsisht lidhet me pagën e individit. Kjo për ekspertë e ekonomisë është si një kundërpërgjigje pas abuzimeve nga institucionet financiare jo banka me qytetarë të ndryshëm. Për një kredit deri në 200.000 lekë, ai që merr hua në bankë apo institucionet e mikrofinancës do të paguaj maksimalisht normë interesi 95.19% nga 100% që ishte deri në fund të qershorit. Pra nëse një qytetar do të marrë 200.000 lekë kredi maksimalisht, ai do të duhet të kthejë 390.380 lekë. Banka e Shqipërisë ka përditësuar tavanet e interesit për kredit konsumatore. Kjo për ekspertë ekonomisë si një kundërpërgjigje pas abuzimeve nga institucionet financiare jo banka me qytetarë të ndryshëm. Normalisht është pozitiv pa tjetër si hap, por janë disa arsye ndër të cilat pse është bërë edhe një tjot. Është dhe situata ekonomike në cilën ndodhemi sot e ka bërë këtë që edhe Banka e Shqipërisë të ndërmarrë një hap të tillë dhe të vëri pak nën kontroll këto institucione të cilat deri dje kishin shumë të tepër liri veprimi. Ndërkohë për shumat nga 201.000 deri në 600.000 lekë, norma maksimale interesi do të jetë 37.43%. Tavanet e reja përcaktojnë se për huat nga 601.000 deri në 2 milion lekë, norma maksimale interesit bëhet 16.2% nga 17.8% që ishte deri në fund të qershorit. Banka e Shqipërisë ka përcaktuar gjithashtu edhe një normë maksimale interesi 12.41% për shumat nga 2 deri në 10 milion lekë.
Normat maksimale të interesit kanë ndryshuar edhe për overdraftet, forma e dytë më e përhapur e huamarrjes e cila përgjithsisht lidhet me pagën e individit. Për shumat, deri në 200.000 lekë, norma maksimale interesit do të jetë 26.27%, ndërsa për ato deri në 600.000 lekë, 17.77%. Normalisht e kuptojmë shumë mirë që edhe këto institucione kanë fondet, pra burimet e tyre të cilat i lëshojnë me qira kanë kosto më të larta, por ka gjithmonë një marsh fitimi i cili duhet të kontrollohet në një ekonomi të tillë. Mendoj se qëllimi kryesor pse Banka e Shqipërisë e ka ndërmarr është për të rritur konsumin. Që do të thotë, duke ulur normat e interesit të kredimarjes për konsumatorët, ka shumë individ, ka shumë popullsi, ne jemi edhe në një situatë të cila nuk është normalizuar ende. Banka e Shqipërisë miratoi në fund të vitit 2021 normat tavan të interesit për kredit konsumatore. Vendimarrja e Bankës së Shqipërisë erdhi si pasojë raportimeve të shumta për abuzime me normat të interesit të dhëna nga institucionet financiare jo banka që u konfirmuan edhe nga hetimet e prokurorisë së Tiranës. Sikundër përgjigje, Banka e Shqipërisë ju hoqi licencat shoqërive Mikrokredit Albania dhe Final, ndërsa si pasojë abuzimeve, Pal Trasha i dha fund jetës pak ditë më parë duke u vethelmuar me fostoksin përpara prokurorisë së posaçme SPAK. Alfred Beleri i kërkon gjykatës administrative të pezulloj dekretin e presidentit për caktimin e datës së zgjedhjeve në bashkinë Himar. Lajmi konfirmohet për Radio CNN nga avokatët mbrojtës të Belerit. Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve i hoqi mandatin Fredi Belerit në kushtet kur ai është dënuar me burg, duke bërë që më njëherë pas njoftimit nga qeveria, presidenti të shpall me dekret zgjedhjet e parakohshme në Himar në datën 4 gusht. Por për Belerin, gjatë fjalës së tij në KSZ, procedura është në shkelje të ligjit. Ai kërkoi që më parë të betohej si kryebashkiak dhe më pas të shkarkohej. Për postë të tjera, është pas heqjes së mandatit, avokatët mbrojtës deklaruan se do të ankimojnë në kas vendimin brenda 30 ditësh. Në këto kushte, Beleri kërkon pezullimin e zbatimit të dekretit deri në marrjen e një vendimi përfundimtar për Himarën. Ndërkohë, Beleri ka depozituar një kërkesë në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve për të marrë pjesë fizikisht në Parlamentin Evropian në seancën e betimit si eurodeputet. Partia Socialiste zyrtarizoi kandidatin për zgjedhjet e 4 gushtit që do të mbahej në bashkinë e Himarës. Minoritari Vangjel Tavo, i cili e mban prej pak muajsh detyrën e prefektit të qarkut Vlorë, është përzgjedhur nga kryesia e Partisë Socialiste si kandidat për Himarën. Opozita ndërkohë nuk ka zyrtarizuar ende një kandidat, ndërsa fushata nis në datën 26 korrik. Vangjel Tavo është emri që propozon Partia Socialiste për garën elektorale të 4 gushtit. Në mbledhjen e kryesisë së mbajtur mungesën e kësaj të hënë, Tavo është zyrtarizuar si kandidat, një emër që sipas Blendi Kosit kishte ardhur nga baza e PS në Himar. Figura Vangjel Tavo zgjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohur si asaj zone, asaj në krajinë, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, garë elektorale, cilat e kanë përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. 4 gushti është shumë afër, do të kemi një garë qetë elektorale dhe ne shkojmë për të pasur një rezultat jashtëzakonisht pozitiv në bashkinë e Himarës. Në fokus të kryesisë së PS ishte edhe mbledhja e kongresit, fillimisht programuar për më 20 korrik, por që vendos të shtyhet me një javë. Sot diskutuam mbi mbarvajtjen e kongresit, i cili do të zhvillohet në datën 27 korrik, një kongres i cili është një kongres zgjedhor ku do të zgjidhet asambleja e re kombëtare e Partisë Socialiste, forumet e saj më të larta, por do të ketë diskutime për situatën të cilën në vizionin e vitit 2030 po funksionon edhe çfarë kemi realizuar në këtë aspekt. Sa i përket arrestimit të Ilir Beqajt, Klosi nuk bëri asnjë koment, pasi sipas tij, kjo çështje nuk ishte pjesë e diskutimeve në mbledhjen e kryesisë. Për socialistët, grupi dialogut është një strukturë që nuk prodhoi rezultat për reformën zgjedhore, ndaj vendosën të ecin të vetëm me propozimin e ndryshimeve. Në dokumentin e siguruar nga CNN, majoranca kërkon që ndryshimet në kodin zgjedhor të bëhen vetëm në vendimet e gjykatës kushtetuese, duke prekur votën e emigrantëve dhe hersin brenda listës ku shumica sugjeron uljen e pragut të votave që një deputet duhet të ketë për të kaluar nga pjesa humse në atë fituese. Socialistët kanë depozituar në kuvend ndryshime në kodin zgjedhor duke hequr dorë përfundimisht nga grupi dialogut. Struktura e posaçme parlamentare nuk arriti të prodhonte një produkt,
duke bërë që shumica të dalë me propozimin e saj, që në thelba mendon vetëm ndryshimet në kodin zgjedhor. Propozimi i parë ka të bëjë me votën e emigrantëve, ku sipas socialistëve, ajo duhet të implementohet me postë dhe shpenzime ndaj ndërmjet KQZ-s dhe votuesit. Vota duhet të përllogaritet në qarkun ku votuesi ka adresën në Shqipëri, ndërsa regjistrimi është një modalitet që është lënë KQZ-s. Regjistrimi i zgjedhësve jashtë vendit realizohet nga KQZ-ja. Procesi i hartimit të listës së zgjedhësve jashtë vendit fillon 100 ditë para datës së zgjedhjeve dhe përfundon 50 ditë para kësaj date. Lista e zgjedhësve pas përfundimit të procesit nuk ndryshon asnjë rrethan dhe për asnjë shkak pas afatit të parashikuar në këtë pikë. Shtetasit shqiptar që janë regjistruar në listën e zgjedhësve jashtë vendit pas përfundimit të procedurës së regjistrimit, sipas këtij neni, që regjistrohen nga lista e zgjedhësve brenda vendit. Votimi nga jashtë vendit quhet i çelur nga dita që KQZ nis procedurën për dërgimin e dokumentacionit të votimit. Kthimi i fletës së votimit është me shpenzimet e zgjedhësit dhe ka afate të përcaktuara. Votimi nga jashtë vendit mbyllet ditën e votimit, në orën e caktuar nga ky ligj për mbylljen e votimit në qendrat e votimit brenda vendit, dhe vetëm kur zarfet me fletët e votimit mbërrin në këtë orar në adresën e KQZ-s. Me mbylljen e votimit jashtë vendit, KQZ-ja nuk mund të pranojë dhe të përfshinë në numërim asnjë fletë votimi të mbërritur pas këtij orari. Fletët e votimit të plotësuara dhe të sekretuara dërgohen në adresën zyrtare të KQZ-s nëpërmjet shërbimit postar me shpenzimet e zgjedhësit. Çështja e dytë e trajtuar është hersi brenda listës së kandidatëve për deputet, ku majoranca edhe këtë herë nuk do që të jetë 100% e hapur, por ka pranuar të zbusë pragun që më parë ishte rreth 10.000 vota. Kësaj, sipas këtij propozimi, lista e kandidatëve ndahet përsëri në pjesën fituese dhe atë humbëse, ku për të kaluar vijën e kuqe, një kandidat i kërkohet të mbledhë të paktën 7.000 vota preferenciale. Në fillim përfitojnë mandat kandidatët që kanë marrë një numër votash parapëlqyes më të madh se hersi ndarjes së mandateve. Hersi ndarjes së mandateve është numri që del nga pjestimi i numrit të votave të subjektit zgjedhor me numrin e mandateve të fituara nga subjekti përkatës dhe pjestuar me 1.5. Hersi ndarjes së mandateve nuk mund të jetë më shumë se 7000 vota. Amendamenti i tretë lidhet me pragun kombëtar për 1% që në 2021-shin u aplikua edhe për kandidatët e pavarur, të cilin gjykata kushtetuese rrëzoi, si edhe heqjen e mundësisë për kryetarët e partive që të kandidojnë në më shumë se një zonë zgjedhore. Për të miratuar këto amendamente, kërkon së paku 84 vota, të cilat PS-ja vetëm nuk i ka, ndaj gjetje kompromisit në seancë plenare, duke se imponohet sërish. Ndryshe nga struktura e dialogut, dakordësia nuk kufizohet vetëm ndërmjet demokratëve dhe socialistëve, por edhe me formacione të tjera parlamentare. Kuvendi kërkon gjykatës kushtetuese riçeljen e shqyrtimit gjyqësor sa i përket çështjes së mandatit të deputetes socialiste Olta Xhaçka. Qëllimi është që gjykata kushtetuese t'i kërkojë një opinion këshillimor Komisionit të Venecias. Në shkresën e firmosur nga avokatja që përfaqëson kuvendin, theksohet se shikohet i nevojshëm një mendim këshillimor nga Komisioni i Venecias në lidhje me raportin midis demokracisë përfaqësuese parlamentare dhe rolit të kuvendit në rastin e shqyrtimit të mocioneve për papajtueshmërinë e mandatit të deputetit. Vendimi i parë i gjykatës kushtetuese që detyronte kuvendin t'ia dërgonte të njëjtën çështje për shqyrtim u injorua nga deputetët e majorancës. Kjo bëri që opozita ta ridërgonte çështjen në gjykatën kushtetuese, e cila ka zhvilluar për së dyti seancat me palët dhe pritet të dalë me vendim. Kreu i SPAK, Altin Dumani, zhvilloi një takim informal me gazetar ku ju përgjigj interesit për dosjet më të nxehta të momentit nga 21 janari tek dosja Partizani, tek 5D-ja dhe ekstradimi i Erben Ahmetajt. Ndonse e i pranoi të gjitha pyetjet, kreu i SPAK dha përgjigje të kursyera për pjesën më të madhe, e la pare pa koment disa të tjera. Pas zbardhjes së vendimit të gjykatës së lartë për 21 janarin, SPAK nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç regjistrimit të një hetimi penal për çështjen. Në një komunikim informal me gazetarët, kreu i strukturës së posaçme Altin Dumani tha se institucioni është në pritje të mbërritjes së akteve për të nisur veprimet konkrete. Jemi të detyruar të zbatojmë vendimin e gjykatës së lartë. Kur të vijnë aktet, do të regjistrojmë hetimin penal, tha kreu i SPAK. Për dosjen Partizani, ku në hetim janë edhe ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij, Altin Dumani tha se akuzat ndaj tyre do të formalizohen kur të jenë përfunduar të gjitha veprimet hetimore. Ai nënvizoi se SPAK ka ndërmarrë hetim pasuror ndaj të dyshuarve, duke dalë edhe me konkluzione
përmes vënjes në sekuestro të disa pasurive. Mbijetësurinë e hetimit të dosjes 5D ndaj zyrtarëve të Bashkisë Tiranë, kreu i SPAK tha prerë se nuk kishte asnjë koment për të bërë. Një lloj u përgjigj edhe për pyetjen e ADCNN nëse struktura e posaçme ka regjistruar emra konkret në hetimin e nisur disa muaj më parë për abuzimet me fondet e projektet i PARD, çështje për të cilën është kallëzuar edhe ish-ministreja e bujqësisë. Interesit mbi mos ekstradimin e ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj dhe bozve të inceneratorve, Dumani u përgjigj me faktin se detyrimi i SPAK ishte dërgimi kërkesës për ekstradim dhe materialet shoqëruese, detyrim që ishte përmbushur dhe mbetur më pas vetëm në mundësinë e pritjes. Duke nënvizuar se nuk kishte asnjë ngërçmë me SPAK dhe byros kombëtare të hetimit, kryeprokurori Dumani ritheksoi kërkesën për shtim të numrit të agjendëve të BKH. Sipas tij, numri aktual prej 60 hetuesish është i pamjaftueshëm, pasi disa prej tyre janë angazhuar në qendrën e përgjimeve, e disa të tjerë do të përfshihen në përgjimet parandaluese. Për hetimin e rihapur së fundmi të çështjes Zibraka, Dumani deklaroi se deputeti Gazmend Bardhi nuk ka bërë asnjë kallëzim. Kryeprokurori vlerësoi bashkëpunimin e përditshëm me policinë e shtetit, por pranoi se SPAK ka nduar hetime për dekonspirim të operacioneve të strukturës së posaçme, duke zgjedhur të mbajë sekret numrin apo rastet konkrete. Sali Berisha komentoi lajmet e qarkulluara në disa media lidhur me 21 masa sigurie të lëshuara me kërkesë së SPAK lidhur me inceneratorin e Tiranës. Sipas kryedemokratit, mes tyre është edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj së bashku me të vëllain. Berisha shpjegon se këto masa nuk u ekzekutuan pasi kryebashkiaku i Tiranës i dërgoi disa mesazhe paralajmëruese kryeministrit Edi Rama. Në datën 26 qershor, mediat pranë qeverisë, por dhe mediat të tjera, informuan publikun se skrapi partisë me Dumanin kishin firmosur 21 mandate arresti, ndër të cilët Erjon Veliaj dhe për Erjon Veliajn dhe vllaun e tij. Por gjerë sot me datën 8 korrik, nga këto mandate arresti rezulton se nuk është arrestuar asnjëri. Normale që çdo qytetar shton pyetjen, si ndodhi një akt i tillë? A lëshoi urdhër arresti për Erjon Velin apo kufizim të lvizjeve për Erjon Velin dhe vllaun e tij Altin Dumani pa miratimin paraprak të Edi Ramës? Jo, ju garantoj se ai këtë akt e bëri me miratimin e plot paraprak të Edi Ramës. Por ishte Erjon Veliaj me mesazhet dridhëruese që i dërgoi ai që palosi Edi Ramën, duke i rikujtuar të gjithë kontot e tij të fshehta bankare për parat e djegësit të Tiranës. Mëtej në adysot do të ndishtë një situata në veri të Kosovës dhe kërcënimet për shkëputje në një pjesë të Bosnjë dhe Hercegovinës konsiderojnë si rreziqet kryesore për sigurinë në Balkanin Perëndimor. Kështu deklaron sekretari Amerikan i shtetit James O'Brien, i cili thekson se Balkani e ka vendin në Bashkimin Evropian. Son të përcaktohet edhe finalisti i pari Europianit, Spanja përballë Francës, dy kombëtare me ambicie që do të luftojnë për një bilet në finalen e Berlinit. Ministrja e jashtme e Kosovës e cilëson presidentin serb Aleksandar Vučić si një zgjatim të dorës së Putinit në Ballkan. Në një intervistë për mediat kroate, ajo paralajmëron se nëse Perëndimi vazhdon të tolerojë veprimet e tij, mund të shpërtejë një luftë e gjithanshme. Në rajonin e Ballkanit Perëndimor do të shpërthejë një luftë e gjithanshme. Është paralajmërimi që vjen nga ministrja e jashtme e Kosovës Donika Gërvalla në një intervistë dhënë për media në kroate Večernji List. Sipas krye diplomatës së Kosovës, diçka e tillë do të ndodhë për shkak të tolerimit që Perëndimi po i bën presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili siç thotë është dora e zgjatur e Putinit në Ballkan.
Vučić është zgjatim i dorës së Putinit dhe nëse Perëndimi vazhdon të i toleroj veprimet e tij, në rajon do të shpërthejë një luftë të gjithanshme. Sulmi 24 shtatorit në Bansk, sipas ministres së jashtme, ishte testi i parë serioz i Rusisë për Perëndimin, ndërsa NATO u përgjigj në mënyrë të menjëhershme dhe të qartë me rritje të trupave ushtarake dhe patrullimeve. Qëndrimi i BE sipas saj mbetet i paqartë. Gërvalla vjen mëtej se Vučić ka bllokuar procesin e dialogut në Bruksel, pasi nuk është i interesuar për një zgjidhje të qëndrueshme të problemit. Ky është thelbi i problemit, sepse dialogu mund të jetë i suksesshëm vetëm nëse të dyja palët duan rezultate. Nëse pala tjetër as që e mendon të arrijë rezultate si Aleksandar Vučić, atëherë koha investuar është e humbur. Gërvalla theksoi se Kosova është e përkushtuar të përmbush atë për të cilën është rënë dakord në Bruksel, por jo në mënyrë të njëanshme. Kanë qëndrime të kundërta ndaj NATO-s, por samiti i Aleancës Ushtarake i bën bashkë në të njëjtin vend Kosovën dhe Serbinë. Presidenti Aviosa Osmani do të marrë pjesë në një aktivitet organizuar nga Dash në kuadër të samitit që mbahet në Washington, ndërsa ministri i jashtëm serb Marko Djuric thotë se do të shkojë atje për të fuqizuar pozicionin e Beogradit. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani udhëtoi për në Washington për të marrë pjesë në aktivitetin e organizuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për Gratë, Paqen dhe Sigurinë, i cili mbahet në kuadër të samitit të NATO-s. Në komunikatën e lëshuar nga presidenca thuhet se vizita e Osmanit realizohet me ftesë të sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken. Përfshirja e Kosovës në aktivitetin organizuar nga sekretari Blinken, dedikuar agendës për gratë, paqen dhe sigurinë është tregues i fuqishëm i rolit në rritje që po luan Kosova, në avancimin e kësaj agjende në nivel global dhe për kushtimit të saj ndaj parimeve dhe vlerave të mbështetura nga NATO-ja. Kjo është era e parë që Kosova përfshihet në një ngjarje në kuadër të samitit të NATO-s, samiti që përkon me 75 vjetorin e themelimit të Aleancës Ushtarake. Mbahet nga data 9 deri më 11 korrik. Kosova nuk është shtet anëtar, por që nga përfundimi i luftës në 1999 ka mision paqëruajtës të Aleancës KFOR. Pjesëmarrëse në samit do të jetë edhe Serbia. Këtë e ka konfirmuar ministri i punëve të jashtme Marko Djuric përmes një postimi në rrjetin social X. Jam i nderuar të përfaqësoj Serbinë në Washington në një seri ngjarjesh gjatë javës së samitit të NATO-s. Jemi të përkushtuar ndaj dialogut dhe bashkëpunimit, ndërsa mbetemi të vendosur ndaj politikës sonë të neutralitetit ushtarak dhe interesave kombëtare. Djuric shkruan mëtej se gjatë qëndrimit në Washington do të prezantoj këtë politikë dhe do të flasë me përfaqësuesit e vendeve me të cilat, siç tha, ndajnë pikpamje mbi çështjet rajonale dhe ndërkombëtare, por edhe ata me të cilat ndajnë shumë pak ose as pak. Misioni ynë është të fuqizojnë pozicionin e Serbisë, ishin fjalët e Djuric. Situata në veri të Kosovës dhe kërcënimet për shkëputjen e një pjese të Bosnjës dhe Hercegovinës konsiderohen si rreziqet kryesore për sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Ndihmon sekretari amerikan i Shtetit për çështjet europiane dhe Euroazin, James O'Brien, foli edhe për frikën që betejat lokale mund të kthehen në konflikt politik që prekin gjithë rajonin. Duke folur për median serbe Tanjug, ai nënvizon se Ballkani Perëndimor e ka vendin në Bashkimin Evropian. O'Brien i kthehet sigurisë me misionet KFOR në Kosovë dhe KFOR në Bosnjë dhe Hercegovinë, që sipas tij janë aty për të parandaluar bandat e vogla vendore. Kemi bashkëpunim të mirë me serbët dhe me autoritetet në Kosovë, lidhur me përpjekjen për t'i trajtuar rreziqet e dhunës në veri dhe mendoj se kemi një shans në proceset politike për të adresuar shkaqet e dhunës, tha O'Brien. Gabriel Attal do të vijojë të jetë kryeministër i Francës edhe për disa kohë. Ka qenë vetë presidenti Emmanuel Macron i cili ka kërkuar një gjë të tillë në mënyrë që të vijojë stabiliteti deri në përfundim të lojrave olimpike. Presidenti francez Emmanuel Macron i ka kërkuar kryeministrit Gabriel Attal të qëndrojë në postin e tij si kryeministër. Vendimi i shefit Elize vjen pas lëvizjes që kreu kryeministri Attal më njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve të përgjithshme në Francë, aty ku e majta arriti një fitore bindëse.
Media franceze Le Figaro thekson se Macron i ka kërkuar Atalit të qëndrojë në detyrë për momentin në mënyrë që të sigurojë stabilitetin e vendit. Sakaj Qudhëheqësi i Frontit Kombëtar dhe kandidati për kryeministër Jordan Bardella ka marrë përsipër përgjegjësin për humbjen në zgjedhje. Po, sigurisht, ne gjithmonë bëjmë gabime. Unë kam bërë disa, të gjithë kemi bërë disa dhe unë marrë pjesën time të përgjegjësisë për këto rezultate. Unë kam qenë në krye të Frontit Kombëtar si gjatë zgjedhjeve europiane, ashtu edhe në këtë fushat, dhe ndaj marrë përgjegjësinë, si përfitore në zgjedhjet europiane, ashtu edhe për humbjen e djeshme. Ndërkohë, grupimet politike në Francë kanë nisur diskutimet për atë se kush do të jetë kryeministri i ri i Francës. Jean-Luc Mélenchon, udhëheqësi i partisë së ekstremit të majtë, Franca e panështruar, një herë udhëheqës i koalicionit të Frontit të Ri Popullor, ka kërkuar që të majtës të jepet shansi për formimin e qeverisë. Konventa sugjeron se Macroni duhet të ftojë një politikan nga grupimi më i madh që ta marrë këtë post. Macron me gjas do të shqyrtojë të gjitha opsionet para se të nominojë një kryeministër nga koalicioni i majt. Një opsion është që të tentohet të përçahet alianca majtiste, e cila është e fragmentuar, por u bashkua vetëm pasi Macron shpalli zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka premtuar hakmarrje për sulmin rus në një spital pediatrik, aty ku numri i viktimave ka arritur në afro 36. Nga ana e saj, Europa duhet të bëjë llogaritë me liderin kokëfort të Hungarisë, Viktor Orban, i cili pretendon se Rusia nuk mund të mposhtet në luftë. Çfarë cinizmi treguan bastardët në Kremlin? Ata thanë se ishte një mbrojtje erore e supozuar e Ukrainës, dhe jo një sulm me raketash injestruar mirë. Kështu ka deklaruar presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky në një konferencë për shtyp në Varshavë. Pas sulmit rus i cili goditi spitalin e fëmijëve në Kiev dhe la të vdekur afro 31 persona. Zelensky premtoi hakmarrje ndaj Vladimir Putin dhe shpurës së tij, të cilët orkestruan dhe urdhëruan sulmin ndaj spitalit pediatrik në Ukrainë. Ndërsa liderët botëror përgatiten për samitin e NATO-s në Washington, Zelensky u bëri thirrje aleatëve të Kievit që të japin një përgjigje të vendosur sulmit të SHN-s në një konferencë për shtyp që filloi me një minutë heshtje për viktimat. Moska nga ana e saj ka mohuar vazhdimisht se ka shënjestruar civilët dhe infrastrukturën civile. Megjithse, sulmet e saj kanë vrarë mijëra civil që kur nisi pushtimi në shkallë të plot në vitin 2022. Ne do të hakmerrem kundër këtyre njerëzve, do të japim përgjigje të fuqishme nga ana jonë Rusisë. Pyetja për partnerët tanë është, a mund të përgjigjen ata? Për të çdo dyshimi, ne do të ndërtojmë gjithçka që këta terroristë kanë shkatëruar. Dhe për të çdo dyshimi, ne do të përgjigjemi këtyre të egrëve nga Rusia. Nadzvyçajnë zasidënja. Lideri Ukrainës njoftoi gjatë konferencës për shtyp me kryeministrin polak Donald Tusk formimin e marrëveshjes dypalëshe për bashkëpunimin e sigurisë, si dhe formimin e një legjioni ushtarak Ukrainës në Poloni, i hapur për qytetarët Ukrainës që jetojnë në Poloni dhe që do të donin vullnetarisht të bashkoheshin në mbrojtje të vendit të tyre. Sakaq, vendet europiane ndodhen në dilemë për sa i përket liderit kokëfort të Hungarisë, Viktor Orban. Në një intervistë për të përditshmen gjermane Bild, Orban tha se disfata e Rusisë është e vështirë të imagjinohet. Probabiliteti që Rusia të mund të mposhtet është krejtësisht i pallogaritshëm, tha ai për Bild. Por kryeministri polonis Donald Tusk kishte një mesazh për homologun e tij Orban. Orbanovi. Këto fjalë ja kushtoi Viktor Orbanit. Historia kujton politikanët që binden veten dhe të tjerët se po punonin për paqen e drejtë dhe de facto po punonin për kapitullim. Dhe këta politikan hynë në histori në faqet e turpit. Presidenti Amerikan Joe Biden ka dënuar valën e sulmeve raketore ruse që vranë të paktën 41 persona në Ukrainë. Ky është një rikujtim i tmerrshëm i brutalitetit të Rusisë, ta kreu i shtëpisë së bardhë duke u zotuar që të fushizojë mbrojtjen ajrore të Kievit. Të paktën 166 persona të tjerë mbetën të plagosur në të gjithë Ukrainën, përfshirë disa fëmijë në një spital në kryeqytet. Bombardimet vdekjeprurëse erdhën ndërsa në Washington bëhet samiti historik i NATO-s. Presidenti Amerikan ka premtuar fushizim të mbrojtjes së Ukrainës dhe se armë të reja do të dorëzohen në Kiev. Lider nga 32 vendet antare të NATO-s, vendet partnere dhe bashkimi Europian, po mblidhen për të shënuar 75 vjetorin e krijimit të blokut. Në event, do të jetë i pranishëm edhe presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky. Samiti do të fokusohet në mbrojtje dhe parandalim në kontekstin e luftës së Rusisë në Ukrainë.
Sonte do të përcaktohet dhe finalisti i parë i Europianit, Spanja përballë Francës, dy kombëtare me ambicie që do të luajnë për fitore dhe një bilet në finalen e Europianit. Sa më shumë orë kalojnë, aq më shumë shtohen emocionet për ndeshjen gjysmëfinale Spanjë-Francë. Kjo e marrë do të përcaktojë dhe biletën e parë për në finalen e Berlinit. Dy kombëtare që për vite me radhë kanë dominuar në arenën europiane dhe botërore, do të masin forcet në Allianz Arena në Mini, me synimin për të kapur finalen e 14 korrikut. Spanjollët kanë qenë të pandalshëm këtë edicion, pasi nuk janë mundur asnjëherë dhe vinë në gjysmëfinale me një rekord perfekt. Në fazën e grupeve, Spanja e mbylli si kryesuese në grupin e ferit dhe për më tepër nuk pësoi asnjë gol. Më pas eliminuan Gjorgjinë në 1-8 dhe mundën Gjermaninë mikpritëse në një çarkfinale emocionuese pas kohës shtesë. Deri më tani spanjollët kanë bërë 102 goditje në kuadrat, mes të cilave kanë realizuar 11 gola, duke u bërë ekipi që kanë shënuar më shumë këtë europian. E vetmja gjë që shqetëson trajnerin De La Fuente janë mungesa e tre lojtarëve të rëndësishëm, si Pedri i dëmtuar dhe Lenormand e Carvajal të pezulluar. Edhe Franca e Deschamps, pavarësisht se ky nuk ka qenë edicioni më i mirë, mbetet një nga pretendentët kryesor për të fituar trofeun në fund. Vështirësitë për gjelat nisën që në grupe, aty ku e mbyllën në vendin e dytë. Më pas në 1-8 eliminuan Belgjikën, ndërsa në çarkfinale Portugalin me penalti. Francezët deri më tani kanë shënuar vetëm 3 herë, mes të cilave 2 autogola dhe 1 penalti. Shumë larg nga ajo çfarë ne kemi parë në vitet e kaluara. Megjithatë, të martën do të vendoset se cili ekip do të zë një vend në Berlin. Dueli nis në orën 21. Ishte gjithçka përgatitur për këtë.